Horoskopi i datës 19 dhjetor. Parashikimi për secilën shenjë. Dashi. Gjatë kësaj dite, edhe fal mbështetjes së Hënës dhe Neptunit, do jeni shumë të arsyeshëm dhe do i bëni gjërat me radhë. Ju të dashuruarit do jeni tejet të, të përkujdesur ndaj partnerit tuaj dhe do mundoheni t'ia plotësoni dëshirat sa më shpejt që të mundeni. Nëse jeni vetëm, nuk do ndjeni asnjë lloj mungese në zemrën tuaj dhe nuk pun, do hidhni asnjë lloj hapi. Në punë do jeni me prioritete dhe plane. Gjithka do ju realizohet ashtu si dëshironi dhe do jeni më optimist se më parë. Financat do jenë të mira dhe gjithë kjo falë mbështetje së pak kushtuzuar të familjarëve tuaj. Tregojeni vlerësimin që keni, mos e fshini. Demi, ditë e vështirë dhe e mbushur me shumë sfida ka për të qënë kjo e sotmja. Jupiteri nuk do t'ju mbështes, për kundrazi mund t'ju jo qëj në rrug të gabuar. të gabuar. Ju të dashuruarit nuk do bëni as përpjekjen më të vogël për ta përmirësuar marrëdhënien me partnerin. Situata do vazhdoi të jetë delikate. Dielli dhe Merkuri do favorizojnë takimet për ju beqarët, kështu që në çdo moment duhet i bëni sy të katër dhe duhet të përfitoni nga çdo moment. Në punë mirë është të planifikoni me kujdes çdo gjë para se të hidhni hapa. Financat nuk do jenë as të këqija, as në gjendjen më të mirë. Tregohuni gjithmonë të matur. Binjakët, djeli do ju aqartësoj shumë mendimet gjatë kësaj dite dhe do ndjen gati për të marrë vendimet të më dha. E nesërmja do të jetë më e bukur për ju. Për ju të dashuruarit nuk do të ketë as pak probleme, për kundrazi djeli do t'ju angro zemra dhe do mundoheni të bëni më të mirën për të dy palët. Ju beqarët nuk do jeni as pak në humor për të kërkuar dashurin dhe do vazhdojni të keni një jetë normale. Në pun do jeni të devotëshëm dhe nuk do halakateni me gjërat të kotat do një të arini sa më parë që limit dhe keni për tja dalë. Situata financiare do të jetë e shkëllqyër, përfitoni sa të mund një për të bërë investime. Gaforja Nuk do keni as pak konflikte me të tjerët sot dhe humori përgjithsisht do të jetë goxha i qëndrueshëm. Nëse keni një lidhje, disa rreze dielli do e ngrohin ambientin e jetës tuaj. Pjesën më të madhe të kohës do mbizotrojë dialogu, bashkëpunimi dhe respekti për njëri-tjetrin. Edhe për ju beqarët perspektivat do jenë goxha të mira. Në pun, kolegët mund t'ju vënë edhe në situata delikate, por nuk duhet të dorëzoheni. Me pak më shumë përpjekje se zakonisht, ju mund të arrini çdo qëllim që i keni vënë vetes. Sektori i financave do jetë i qetë dhe pa probleme. Mundoni që për çdo shpenzim të tregojeni sa më të arsyeshëm që mundeni. Luani, gjatë kësaj dite do jeni të logjikshëm dhe të arsyeshëm. Do mendoni shumë për të ardhmen dhe nuk do nxitoheni. Ju të dashur do jeni në humor të shkëlqyer dhe do dashuroni si asnjëherë më parë atë që keni në krah. Çdo çast do të jetë një aventur më vete për ju. Nëse jeni beqar do fiksoheni keq pas dikujt, saqë do somureni nga që nuk do ja dilni dot ta tërhiqni pas vetes. Në punë mos u justifikoni për hapat që do hidhni sepse më mirë se ju nuk di askush tjetër si duhet vepruar. Jeni vërtet specialist të fushës dhe do ju atregoni të gjithve. Ekuilibri financiar nuk do pësoj as një lojtë rënditje, kështu që mund të bëni pa frik disa investimet të matura. Virgjëresha Nëse dini si të sile sot me të tjere, të gjë ka për të ejtë për mrekulli. Tregohu sa më të logikë shumë në zdo moment. Nëse jeni në një lidhje, mundohu një të mos e gënjeni për asgjë partnerin të uaj, sepse keni për të pasur probleme shumë serioze më vonë. Ju beqarë duhet i merë një gjërat sa më shtruar edhe si kur dikush t'jo pëlqej të i mase. Po në zituat mund të bëni disa gabimet të pa falshme. Në pun të jeni kompetent për detyrat që do ju jepen dhe do kompesoheni për të gjitha arritjet që do realizoni. Në planin financiar, gjëndja do jetë shumë më e mirë se disa komë parë dhe mund të ndimoni edhe familjarët. Veshoria Në mëngjes do ndjeni paksa në presion, për me kalimin e kohës situata do normalizohet. Ju të dashuruari do e forconi edhe më shumë bashkëpunimin me partnerin të uaj dhe do e keni më të letë të zhjith problemet që keni pasur. Ju beqarve do t'ju jepen plot mundësi për të bërë ndryshimet të statusit, por nuk do preferoni të hidhni hapa. Në pun do jeni gati të largoheni nga kompania ku jeni për të shkuar në një tjetër që u ka bërë një propozim më të mirë. Atje do arrini më lartë vetëm se duhet të bërë durim. Në planin financiar, situata ka për të qënë shumë her më e mirë se më parë. Të gjitha sakrificat dhe kujdesi të reguar do japin rezultat. Akrepi Vërtet do keni shumë dëshira sot dhe me mundjen tuaj do bëni plane, por ato nuk do mund të realizohen. Për ju të dashuruarit, Neptuni do pozicionohet keq dhe ka rezik të bëni gjeloz edhe pashkak ndaj ati që keni në pla. Kujdes me gjestet dhe fjalet sepse mund të keni pasoja. Ju beqarët duhet ju jepni një mundësi të dytë disa personave që ju ka njoshur edhe më parë. Ta një gjërat kanë për të qënë shumë më ndryshe. Në punë dhe i merë një gjërat me frikë dhe do stepeni të hidhni hapa. Do ju duket gjithshka e vështirë. Me shpenzimet nuk duhet të bëni asnjë që më ndurinë ose nuk doni të varëfëroheni. Shigjetari Shumicën e kohës do jeni me nerva sot dhe nuk do dini të flisni qetsishtë duke u lëritur gjatë gjithë kohës do futeni në për probleme. Me disi ju jorë për ju të dashuruarit ka rezik të ju andorlikoj disi jetën. Nuk do mund të jeni për asnjë moment të qetë si më parë dhe do keni dyshime edhe për të ardhmen. Ju beqarët duhet të hapni zemrën të uaj pasim mundësit që do t'ju jepen do jenë fantastike. Në pun do jetë një ditë zakonshme dhe me ndonjë vështirësi të vogën. Më të privilegjuar do jenë avokatot dhe punojnësit e policisë Sektori i financave do jetë plotësisht i qetë dhe pa probleme. Ndima e të afërmve ka për të qënë e vyër. Britë sjapi, pavarësisht kundër të shumë taj që do keni sot, ju sërish do ja dilni mba të realizoni ato që mendoni dhe do arrini të organizoheni. Për ju të dashuruarit, klima do të jetë e favorshme për dialog dhe mirë kuptim. Do sëjaroni sahapën vëllësyt të gjitha problemet në qifte do ndjeni shumë më mirë se më parë. Ju beqarët, falë Neptunit dhe Uranit, do realizoni takime në andrave dhe jeta do marë një tjetër drejtim. Në pun do jeni të vendosur për të realizuar një nga një të gjitha objektivat, pavarësisht pëngesave që do t'ju kryojnë ata që ju ka një natë. Finansa do jenë go të mira, për duhet të kujdesen i gjithë kohës për to që gjëndja të mbetet e tjerë. Ujori Gjatë kësaj dite mund të vini në pikpyet e disa gjëra, por ama do keni edhe durimin për të folur me të gjithë dhe për të sqaruar gjithçka. Ju që keni një lidhje do jeni më të komunikueshëm me partnerin tuaj dhe do mund të zgjidhni edhe disa probleme të hershme të mbetura pezull deri më tani. Ju beqarët nuk do mund një do të gjeni princin e kaltër, por falë mishve nuk do kaloni një ditë të keqe. Në pun do keni më shumë energji sa më parë dhe mund të dilni nga situatat delikate. Do keni besim të gvetja dhe nuk do ndaleni as një asnjë qast. Me shpenzimet më su tregoni as pak impulsiv dhe si përfajtësor, sepse do përbaleni shpet me pasoja të rënda. Peshqit Do jeni shumë kure shtarë gjatë kësaj dite dhe do jeni të jetur për të provuar gjëra të reja. Gjdo qast për ju do të jetë plot njëra. Ju të dashuruari do përjetoni pa fond momente të lumtura. Rrethorëve të pasdites do të mund të merreni edhe një surprizë të bukur nga partneri. Ju beqarë duhet të largoni sa më parë turpi nëse doni vërtet të ndryshoni statusin. Në pun do e zjeroni fushën e veprimit dhe sërish do keni sukses. Mund të nënshkruani edhe kontratat të reja. Financiarisht mund të keni momente të vështira, por me pak durim, këmgullje dhe maturi, gjëndja do filloj të normalizohet.